Ne kemi rikthyer në studio miq të Mëngjesit Kosovë, flasim për smundjet dhe trajtimin e retinës. Jemi këtu me kirurgun retinal që vjen nga India, Anurag. Thakral, mirëmëngjesi, mirë se erdhët, good morning. Good morning. Dhe Taulant Salihu, që është student në Fakultetin e Mjekësisë. Mirëmëngjesi Taulant. Mirëmëngjesi. Na ndihmoi sot me përkthimin. Dhe kirurgu në fakt kemi pasur edhe një herë tjetër në emision, është një specialist që vije shumë shpesh në Kosovë për të kryer intervenime që sigurisht nuk mund të bëhen nga të tjerët, nga qoftë në shërbimi publik ose edhe privat. Po flasim sot për sëmundjet e retinës apo jo, që sigurisht janë të shpeshta edhe në Kosovë. Nëse ndalemi tek kjo, cilat janë ato smundjet më të shpeshta që ju i hasni tek pacientët në Kosovë? What are the retinal diseases you've come across the most across Kosovo patients? Thanks for having me here and mirëmëngjesit to everyone watching this show. Faleminderit që më për ftesën dhe mirëmëngjesit gjithë që po shikojnë këtë emision. The common retinal diseases that I have come across in Kosovo include diabetic retinopathy, hypertensive retinopathy, chorioretinitis. Sëmundjet retinale, do të thonë që unë i kam hasur tek pacientët kosovarë janë retinopatia hipertensive, retinopatia diabetike edhe chorioretinitisi. I have also come across few cases of retinal pigment epitheliitis and granulomatous panuveitis. Po ashtu kam hasur edhe në granulomatous epitheliitis edhe epithelitisi i pigmentit retinal. Nëse mundesh Taulant, veç ti nuk e di sot çfarë ke, po me që je student mjekësisë, thjesht i bëjmë terme të pranueshme, të kuptueshme edhe për publikun. Këto i bie çfarë janë? Can you just briefly explain the definitions of these the conditions? Yes, I will just try to elaborate on the more common ones. The most common ones are diabetic retinopathy. Retinopathy means disease of the retina. Diabetic means caused by uncontrolled diabetes. So the disease of the retina which is caused by uncontrolled diabetes is called diabetic retinopathy. Do t'ja nisim ato më të zakonshmet, si retinopatia diabetike. Retinopati do të thotë sëmundje e retinës, pjesës pasme të syrit. Diabetike që shkaktohet nga diabeti i pakontrolluar, do të thonë. Sëmundja e retinës shkaktohet nga sëmundja e diabetit. To my surprise, I have also come across a few rare retinal disorders which are surprisingly not so uncommon in Kosovo. For example, pigmentary retinal dystrophy, also commonly known as retinitis pigmentosa, and a group of heredomacular degenerations like fundus flavimaculatus, Stargardt's macular dystrophy, X-linked juvenile retinoschisis. These are normally uncommon conditions, but I have seen in Kosovo. I was a bit surprised about that. Tek pacientët kosovarë dhe kam hasur edhe në disa sëmundje që zakonisht në Indi nuk janë aq shpeshta, në Kosovë janë shumë të zakonshme, siç janë degenerime heredomakulare, siç janë Stargardt's distrofia makulare Stargardtit, fundus flavimaculatus, juvenile X-linked retinoschisis. Retinoschisis, disa lloje të sëmundjeve të cilat janë të përhapura në Kosovë nuk janë shumë të përhapura në vendin. Pse i hasim Kosovë? Why are they so often in Kosovo? Okay. Çështje të ndryshme ambientale mbase. Sa serioze janë këto sëmundje të retinës, doktor? How serious are these diseases, doctor? It's a very good question. Retinal disease, if you compare it with other common diseases like cataract, the main difference is that once you remove the cataract, you do a cataract surgery, patient gets all his vision back. But in retina, beyond a certain point, if the disease is not treated, you have irreversible loss of vision. So it's very important for these retinal diseases to be diagnosed and treated on time to save the vision. Për dallim prej sëmundjeve tjera të syrit, siç janë katarakta apo ndryshën gjuhën popullore të shohët si perdja, katarakta do të thonë mund të heqet, do të thonë edhe është gjendje reversibile që prap rikthehet pamja në mënyrën e plotë të saj. Por në retinë efektet e sëmundjeve të retinës janë të pakthyeshme, do të thonë janë irreversibile. Edhe sa më herët që trajtohet, shancat janë më të mëdha për me ruajtur shikimin, do të thonë, dhe sa më vonë që trajtohet, dëmtimet janë më të mëdha të pakthyeshme. Po pacienti kur e vren që thjesht duhet ti drejtohet mjekut specialistit, e vren vetë dhe kur është koha më e mirë e mundshme që ta bëj këtë? Simptomat ose me simptomat e para që duhet të jetojë dhe të mos e lej të bëhet vonë. When can the patient detect, or are there any signs that the patient can feel or see that he is having a retinal disease, or when he should come to the doctor? Yes. There are a few things which should be kept in mind. One is that
This is a very good question you asked. If somebody has been diagnosed with diabetes recently, you should get your retina screened. It's a part of the initial screening procedure for a newly diagnosed diabetes. Now, if the diabetes is more than 5 years, you should get your retina checked every 6 months. It's mandatory. If you do this, then if there is any retinopathy, it's diagnosed at an early stage, and the whole vision can be saved. We can preserve the whole eye. That's very important. Secondly, there are a few... Yes. You know, you can. Ju e keni marrë veshin ju. Kushti I parë është çdo kush që ka diabet, është I smur nga diabeti, është rregull që ta kontrolloj retinën e tij. Nëse pacienti ose individi në fjalë ka diabetin për më shumë se 5 vjet, është rregull më spaku çdo 6 muaj ta kontrolloj retinën. Në mënyrë që nëse zbulohet ndonjë retinopati apo ndonjë smundje, ta eliminoj ato në fazat më të hershme të zhvillimit të saj. Secondly, there are a few symptoms which are typical to retinal diseases. The common symptoms include blurring of vision, floaters, flashes of light, curtain-like thing coming in front of the eye. These are a few symptoms which are typical to retinal diseases. So if somebody has these, he should get his retina checked immediately. Ose për shembull, kur njerëzit hasin si lloj shkëndija drite para syve, ashtu pacientët I përshkruajnë, ose si copëza, domethënë zeza që dalin në fushën e syrit, ose objekte si lloj perde, domethënë që ja bllokojnë shikimin, pacienti percepton si perde, atëherë ata menjëherë duhet të kontrollojnë retinën e tyre. Si të dallojmë smundjet e retinës dhe smundjet e kataraktës? Ka ndonjë veçanti mes tyre, sigurisht se perdja ose katarakta, siç e tham, dallon nga retina. How can we differ the cataract diseases from retinal diseases? I didn't get the question. Si të dallojmë smundjet e retinës prej smundjeve të kataraktës? How can we differ the retinal disease from cataract disease, or how can the patient differ that he has cataract or retina disease? The best thing for the patient is that if he has any of these symptoms, better go to a doctor and get it checked. Because it could be a cataract, but I told you the specific symptoms for retinal diseases, but blurring of vision could be in cataract and retina both. So unless you get yourself checked, it's not possible to differentiate for the patient. Për pacientin, do të thonë, çfarë do me pas trubullim të shikimit, do të thonë, se çfarë do problemi në shikim, ai mund të jetë edhe ose katarakt ose retinë, do të thonë. Përpas atyre simptomave që I tham më herë, do të thonë shkëndijat e perdet, çfarë do mjegullim shikimit, ato mund të jetë ose katarakt ose retinë, kështu që pacienti të kontrollohet më një herë edhe që e bën diferencën. Po, e bën diferencën. Përmes mjeteve sofistikuara. Po, ka masa parandaluese sigurisht edhe për retinën. Cilat janë këto masa që duhet I kemi parasysh ne si njerëz, si pacient eventual për të mbrojtur nga retina? There are some precautions patients can take. What are some of these precautions that we could take? As I just said before, the most important precaution is that if someone has a systemic disease like diabetes or hypertension, keep the disease under control. That's one. Yes. Okay. If you have this disease, I told you, if newly diagnosed, get yourself screened. If it's more than 5 years, get yourself retina checked every 6 months. So if you visit a retina person or an eye doctor regularly, that's the best way to prevent retinal diseases. Do me thonë nëse ka dikush diabet ose tension të gjatë. Po, tension të gjatë. Që një mas, edhe ata që nuk janë me diabet, po që thjesht mund të ruan nga një smundje eventuale që mund vi pasaj. Jo, na intereson të di ndoshta edhe për avancimet teknike më të fundit në kirurgjinë e kataraktës. Me çfarë mjete operoni? Ndoshta më në hollësi mund na flasi për këto avancime teknike në këtë fushë. What are some of the latest technical advancements in cataract surgery? Cataract surgery. Okay, good. Cataract is the most common problem in the eye, and the most commonly performed eye surgery is cataract surgery. Katarakta është një prej smundjeve më të shpeshta të syrit dhe kirurgjia që më shpesh I praktikohet në sy është katarakta. And over the last 2 decades, the cataract surgery has seen great advancements. Për gjatë 2 dekadave të fundit, kirurgjia kataraktës ka pa avancime shumë të mëdha. The main theme of where the technology has advanced is that the incision size, the cut size has gone very small. Previously, we used to make a big cut and we had to take sutures. Now, gradually in 90s, the phacoemulsification was introduced and the surgery became sutureless.
Në fillim dhe me thonë, avancimi apo progresi më i madh që bën në katarakt është se mallësia apo gjerësia prerjes në sy është zvogëluar në mënyrë drastike, dhe me thonë prej fillimit saj deri tani. Në fillim ka qenë një prerje e madhe në kornejën e syrit, tani bëhet prerja kur është zbulu faku emulsifikimi në vitet e 90-ta, tani hapja apo prerja shumë e vogël, përpara është bërë me çepje, në vitet e 90-ta është prezantuar kjo metodë dhe bëhet pa çepje, sot është gjithsesi edhe më e përparuar se në vitet. A janë në Kosovë këto mjete, kjo teknika është edhe Kosovë e pranishme, kryen intervenime edhe këtu, në këtë metodë, në këtë formë? Is this technique performed in Kosovo here also with these latest devices and these methods? I'm not aware, I don't know. Ju për shembull, nëse kryeni një intervenim të tillë, e kryeni këtu sipas kësaj metode? You in the private institution with this method? Yes. And when the phaco came, I just have not completed it. The phaco came in 90s. Initial incision size was 3.2 millimeters. Then it came down to 3. Then it came down to 2.8. Then 2.6. Then 2.4. Then 2.2. Now we are doing 2.2 and 1.8, which is just the incision size is as small as a pinhole. It's a pinhole surgery. Në fillim do të thonë ka qenë mallësia 3.2 mm, do të thonë e prerjes në korne, pastaj ka rënë 3 mm, pastaj 2.8, 2.6 e kështu më poshtë. Sot ne përdorim 2.2 mm, do të thonë prerje të kornes deri në 1.8 mm. Kjo gjerësi i përgjigjet gjerësisë së një gjilpëre. Sigurisht retina, katarakta dhe dioptria e syve është temë shumë e gjerë e diskutimit, po ne kaq kishim minuta për t'ju dhënë në dispozicion. Faleminderit shumë që ishit në studio. Sytë janë shumë të rëndësishëm, andaj duhet kjetë kujdes. We talked about retinal disease and cataract and numbers also, which are very important, but this was our time, and eyes are very important, and we should take care of them. Faleminderit shumë. Edhe do të takohemi edhe herë të tjera sigurisht për të biseduar edhe për tema të tjera këtu, të nderuar shikues, siç e tham, pra duhet të shkputemi nga studio programit të mëngjesit, të lidhemi me kanalet e tretë për të ndjekur edhe edicionin e radhës të lajmeve.